33. 33, ti ke shumë emocione. Në 2 minuta e 23 sekunda, Vogulusha u jep zgjidhje 45 ushtrimeve matematikore. Ajo është fituese e gares ndërkombëtare të konkursit të matematikës në Dubai. 8-vjeçëria nga Prishtina Nina Jakupi është shpallur si vajza më inteligjente në mesin e 44 shteteve, pjesëmarrëse duke rrëmbyer vendin e parë dhe arritur një sukses të padiskutueshëm mes moshatarëve të saj. E ftuar në emisionin Sot Live në Shqipëri në Report TV, 8-vjeçëria nga Prishtina tha se i pëlqen shumë matematika dhe se ka fituar 3 çmime për garat në matematikë. Filluar 4 vjeç e gjys. 4 vjeç e gjys. Mua më pëlqen shumë sepse ka diçka që mua më bën shumë krenar. Të bën shumë krenar. Qirë që të kam një sukses në çdo pjesë që marr për matematikë. E ushtruar që në moshën 4 vjeçare me matematikën, Nina tregon se ndihet shumë krenare për çmimin e fituar dhe se dëshiron të arrijë suksese dhe në konkurset të tjera ndërkombëtare. Të marrë në çdo gardë pjesë. Në çdo gardë dhe të marrë pjesë, sepse kam qef të bëj shumë detyra logike, të kam krejt me arrit qatë sukses. Nina Jakupi është nxënëse shkollës fillore Ismail Qemali në Prishtinë, dhe në nëntor zuri vendin e parë në garën ndërkombëtare të inteligjencës në Dubai Brain no Brain Fest 2022.